zhvilluar me gur dhe shashka drejt forcave të policisë, e ndërsa bëhet gjithashtu edhe ndalimi dhe shoqërimi i disa personave të cilët kanë qenë pjesëmarrës në këtë protestë, që jemi duke ndjekur në këtë moment e ndalimin e një të riu nga forcat e rendit. Shoqërimet në fakt ne i kemi parë edhe gjatë ditës së djeshme, të cilat ndodhin drejt për së drejti edhe në syrin e kamrave, po ajo që të bën përshtypje ndoshta për të kthyer tek pamjet e bulevardit ka të bëjë shpejtësia me të cilin qytetarët, të cilët nuk janë pjesë e kësaj proteste, vrapojnë pra për të kaluar, për të larguar të gjitha asaj se çfarë është duke ndodhur, qoftë trazirave apo edhe policisë, po gjithashtu edhe automjeteve, pra të cilat duket se kur kalojnë bulevardin kanë një shpejtësi. Ka rezistencë, ka situatë në këto momente që ne po flasim, është një efektiv policie i cili është duke komunikuar, duke u përplasur, nuk e di si mund ta përshkruaj me një protestues, i cili është larguar, ndjekim pa audio. Dema për të mësuar më shumë në lidhje me atë se çfarë është duke ndodhur në këto momente, ka prezencë të efektive të policisë me një qytetar Sokol. Po me gjëra në fakt jemi zhvendosur pranë bibliotekës kombëtare, ku në fakt po ndodhet edhe një, mos mund ta quajmë një përplasje mes një të riu dhe efektive të policisë, të cilët nuk po qetësohet dot, po tentojnë edhe për ta qetësuar dhe i kërkojnë që të largohet për në banesë, por me sa duket do të ketë një shoqërim të tillë, pasi prej disa minutash vjen të i thyej dhe vjen të hakërrehet. Duket se është goxha i natosur për shkak të ndjekjes dhe për shkak të hedhjes së gazit përgjatë protestës së ditës së sotme. Na duhet të ndjekim pak çaste, por me shumë mundësi tashmë po shkon drejt shoqërimit, siç në fakt ka ndodhur me një pjesë të protestuesve vetëm pak çaste më parë. Duhet të theksuar fakti që është lutur disa herë nga ana efektive të policisë që të largohet dhe të mos fyej në mënyrë që edhe të mos shoqërohet drejt një komisariati të Tiranës, por i riu në fjalë nuk ka pranuar dhe vjen të ketë në fakt rebelim që prej disa momenteve. Ti dëgjojmë pak çaste. Bëhet shoqërimi në këtë moment e një njeriu të cili ishte duke komunikuar më herët edhe me forcat e policisë, ndërsa në zonën e ish-blokut kemi një bllokim të rrugës nga ana e protestuesve, të cilët siç e shikojmë mbajnë në duar edhe mjete të forta. Sende të forta. Lidhemi me Djamilën nga zona e ish-blokut drejt për së drejti në këto momente. Çfarë po ndodh aty, Djamila? Megim,
Aktualisht nga një pjesë e lartë e palladit, kam qëlluar makinën pikërisht që sa po kalon tani me një frut konkretisht, dhe ky frut ka qëlluar në xhamin e makinës dhe pas ku ka shkaktuar disa krisje. Kjo gjë ka agravuar situatën pasi pak më parë ishte i qetë, kishte protestues, por ishin të qetësuar, nuk ishte tensione ose agravuar.